Bien, bien, bien.
habe gar nicht verstanden, was ist passiert. Ich kann nicht. Të munohemi gjithmonë të përgatitun, që ato nuk, na nuk kena, nuk e bojmë planin për shembull vetëm 2 muaj para meqit, ose hanes kur kena meq, po gjithë rrinë në përgatitje. Edhe gjithë munohemi më konë 100% të përgatit për me posë ndeshje si që gja. U konë shumë spontan, edhe normal, nuk kom qef muaj në Ramazanit me bëti shka tjetër, po e pranum, është fillimi muaj të Ramazanit, që qërë Zotit shkoj mirë, u përfundu në rondin e dytë, kisha pas qef me vazhdu, po mirë është. Se rrave që petë një qëka ma le, lasë që të ma prepamje si publik, si shikus, për ty a ishte ma le këndi që se ndeshja për para kësa? Po, se kundërshtari nuk bëjë kështë shumë presion, me të thonë drejtë, unë nuk kam problem shumë me më bërë presion. Bile, edhe pak ma letë të më vjenë, se s'kam nevoj unë me një kundërshtarin dhe. E kjo nuk bëjë kështë shumë presion, unë dhe shkone me bërë ato, për që to, u dokë pak ma letë, më për veti më dokë mirë. Te në raundin e 2 më dokë mirë, thash në raundin e 3 me një pak ma shumë, po, që të shkone, kam e bërë që të spontan të pasi mreta kërës, jo, s'kam, s'kam. Kësë me qërëshore kena eventin tonë, tjetërin, me 11-in më doket, që jemi sigurët, e shtun është. Atëherë, që tash muaj Ramazanit, vetëm Ramazan agjërim, edhe ja uroj gjdo muslimane, ku do që jeni muaj në Ramazanit, e Zotë ja uletsoft edhe ja pranoft agjërimin dhe ibadetet, edhe, qka që, ma shumë s'pëdi. Me krejt për fund, një personi cili thashti mirë, më thonë edhe në ndeshin e kaluar edhe kënë ndeshje, është i pari që në gjitet në rrimë, është e gjyshja, po? Baba. Baba jem është, po. Baba, o pak maj vjetër, amo, shtu kone shkrume, e kom shumë raket, Zotë i rujt gjithë plesh, s'ku do që janë, edhe shumë më përkro, e kom shumë fans të madhë. Edhe aj vetë e ka dosh boksin gjithë, i ka përcjell gjithë ata boksierat e maherë shumë, Mike Tyson, Muhammad Ali gjithë, e që ta shka dosh Zotë edhe unë një bokserë, kështu që... Faleminderit shumë. Faleminderit për juve.